Në këtë blok të Kosova Today do të flasim për bigamin. Pra, ndryshime të reja pritet që të ndodhin në kodin penal. Parashikohet që bigamia të konsiderohet si vepër penale e cila mund të dënohet deri me 3 vite burg. Në projektligjin e paraqitur për diskutim, theksohet se mbajtja e dy ose më shumë martesave në të njëjtën kohë, ose bashkëtesa me një ose më shumë partner njëkohësisht, dënohet me gjob ose me burgim për 3 vite. Nëse bigamia vazhdon pas dënimit të parë, dënohet me burgim nga 6 muaj e deri në 4 vjet. Për të folur për këtë temë, në studio kemi zonjën Iqbale Huduti, islamologe. Përshëndetje zonja Iqbale. Gjithashtu kemi Neri Ferizin, aktiviste për të drejtat e gruas. Neri, përshëndetje, mirë se erdhe. Edhe gjithashtu psikologën Verona Asmani. Përshëndetje Verona, mirë se erdhët në Kosova Today. Faleminderit shumë për përshëndetje, mirë se erdhët. Atëherë pra, gjithë kjo iniciativë është fillimisht ende një tentim për të bërë realitet. Është akoma një projekt ligji i cili nuk ka gjetur zbatimin, është në diskutim me sipër. Neri, si e shën një iniciativë të tillë dhe mendon që një gjë e tillë mund parandaloj edhe ekzistimin e bigamisë edhe bashkëtesës? Unë me sa kom lexu, Kosovave që ka ligjin... Ka për bigamin. Për bigamin. Në këtë iniciativë përmendet edhe bashkëtesa, që në fakt na bën pa konfuz, ta kuptojmë nëse bëhet fjalë për martesën ligjore, apo për thjesht një bashkëtesë pa letra. Me të drejtën, unë pak jam konfuze në këto, edhe kom dilemat e mija, për shkakun se apo e moralizojmë ligjin pastaj. Ligjit duhet më konë ma objektive dhe më smi prej këto tema. E kemi për shamull... Më smi prej këto tema. Më smi prej në sensin e bashkëtesës për shamull. Qka konsiderojmë na bashkëtesë? Sepse dikush mundet me bashkëtu po e zonë për 3 ditë javës me dikën, e a quhet ajo bashkëtesë, apo është kjo bashkëtesa ku ata vendosin bashkëresht me jetu të ankohës me një shtëpi edhen. Se tani dalim të moralizimet edhe dalim të konventa e Stambollit, që realisht është një ndërkonventat matë mira dhe në Kosovë zbatohet po ashtu, ku nuk, se tashin nëse flasim për mënyrën edhe pozitën e grusën shoshni, se si shiet gruja dhe në qëfar pozitë është, zakonisht ka pas tendenca me amnistu burat në raste gjytësore, për shkak se burat kanë thonë që gruaja për shembull ka tradhtu. E konventa e Stambollit e ndalon qëtë moralizimin. Tashi, a konsiderohet se nëse dy shifte merën vesht me zvete dhe dojnë që me bashkëtu me dy persona, për mu personalisht nuk është diçka e madhe për shkakun se ata është e drejtë e tyne me zgjedh. Por pastaj, për shkak se kemi mbi vendosje të burave në shoqërinë tonë, ku burat i shfrytëzojnë privilegjet e tyre, pastaj për të shfrytëzuar edhe ligjet, pastaj është pak problematike. Unë mendoj që ky ligj për bigamin është në rregull, ndalon martesat, kurse për bashkëtesë është pak, mendoj që do të më bën një diskutim pak më i madh, se veç me bosin në Shqipëri, për shembull, e çat ligjin edhe u kry muhabeti. Do të më pas diskutim publik. Unë nuk jam një ekspert e çështjes, por prej perspektivës edhe si aktiviste, sidomos si aktiviste feministe, mendoj që këto ligje ka njerë të ndojnë me moralizu qështjen edhe kur hinë moralizimi, pastaj ka persona që... A do të moralizohen ligje, zonja Iqbale? Para se të kalujem të pyetja, a duhet të moralizohen ligjet, njerë do të kemi parasysh se ligji në Shqipëri është propozim, një draft propozim, ende nuk është miratuar. Prandaj, kjo është një politik e bukur sociale për me pa atë intuitën, për me pa atë revolten apo hezitimin se a do të ishte e ju personalisht se e sheni një iniciativë të tillë? Nëse kjo miratohet, propozohet, kjo është një gabim shumë i madh, sepse nuk munden përmes ligjit ta bëjnë një gjë të liçme antiligjore, se po flas nga aspekti fetar. Diçka të liçme, martesën me 2-3 njerëz, me dy martesa të liçme në kohë reale ti bëjnë të paliçme. Po, ligjet janë reale, po, është janë ligjet reale, bigamia, poligamia ekziston edhe tek krishterët, edhe tek muslimanët. Por nëse kjo bëhet, nuk ka me arritë kur gjo. Unë jemi shtetë sekular, të zëmë, shumë, nëse bëhet në Kosovë, me jemi shtetë sekular, nuk shumë një ligje fetare. Jemi në shtetë sekular, mirë po karta e të drejtave humane, si pas United Nations, Kombeve të Bashkuara, neve si qytetarë, në që jetojmë me një shtetë laik me kushtetut demokratike, neve në lejon, pra vetë, që ne kemi të drejten e besimit,
dhe manifestimit. Jo vetëm manifestimit mrenda kulmit të shtëpisë, a mund t'i kemë. Mirpo shtet ka lirisht ndërhyjë. Mirpo edhe manifestimit në shtetin e vet bazike, cila jo është drejtë sipas konventave ndërkombëtare. Mirpo na nuk e kërkojmë me na legalizu, për shembull, martesën e dytë bigami. Jo, e kisha një pyetje se zakonisht muslimanët martohen te hoxha. Edhe nuk e njohin fort kontratën shtetërore. Kjo më shumë është një tendencë që mua më pengon personalisht, për shkakun se në kërkush nuk janë ndalën pastaj. Martoni te hoxha, e martuar te hoxha zonja Iqbal? Ne kemi obligative me imam. Domethënë me nga aspekti fetar, siç e kanë edhe të krishterët. Pa konsiderohet kjo kontratë e blefshme pa qenë edhe muslimant, edhe krishterët, ne kemi obligative ato çka është fetare. E pastaj në ligj vetëm një kemi të drejtë, me qenë legalizume. Pra një në ligj e tre në fe. E dyta, e treta, e katërta nuk ekziston, ne respektojmë ligjin. Pastaj ato nuk ka, do të kenë të drejtë as në trashëgimi, as. Jo, ne e dyta, e treta, e katërta martesë mund t'i bëjmë, nuk është problem. Mirë po, njëra duhet jetë legalizume në institucionin shtretor dhe ne si qytetar të vendit duhet i respektojmë. Prandaj nëse mund të më lidhëm palë në shtarë. Po, fjalën me zbrit rast problem te Verona. Duhet më ndërhyj për shkakun se ky është problemi pse edhe në Shqipëri ka ardhur si projekt leg. Kjo ka ardhur që mendoj që është e mirë, kjo jo puna e bashkëjetesës, po tek puna e martesës. Se para mendoj po të kishim martesa të leqme ose bigami ose poligami, do të thonë këta kishin me shfrytzu. E çështja është që këtu ka veç një grupacion i njerëzve e ka qatë drejt. Sidomos kur flasim te për muslimanët, për ata që i përkasin fesë islame, domethënë vetëm burrat kanë të drejtë të martohen me shumë gra. Kurse gratë nuk e kanë këtë drejt. Në kuadër të fesë lejohet vetëm për burrat, jo për femrat. Mos ta lëmë edhe Veronën anash, kemi edhe unë pak, por për shkak se kemi edhe Veronën, një erë psikologe e njohur për publikun si e fejuara e Bucit dhe padyshim që na e zgjon pa kurrëshjen të pyesim nëse do të ia kshëluar Bucit një martesë formale juridike dhe një tjetër me hoxh. Tu do shta me u lidh ndihmë një herë tek pyetja para proke që e pat zonja, çka mbuni përshtypje që kjo kishte marrë hov prej një rasti i cili kishte disa martesa edhe po tenton të më kriju një lidhje tjetër, çka për mua ishte komplet e paqartë qysh ai cilësohej se i ka disa martesa, jo vetëm një, po disa të tjera. Është për një rast në Shqipëri që ka ndodhur. Një kardiokirurg në Shqipëri. Domethënë kjo krijt kjo krijt kjo ka filluar prej çasoj iniciative që për mua ke komplet e paqartë. Qysh ai cilësohej se ka 2-3 martesa të tjera edhe po do me kriju një lidhje të tjetër. Nuk i një ligjet në Shqipëri, po e di që në Kosovë nuk mundesh mi pas 2 martesa ligjore. Ose është shkurërzimi dhe pastaj futesh në një martesë tjetër ose nuk është e mundur me atë sa kam njohurione. Në anën tjetër, nëse këto nuk janë martesa ligjore, atëherë unë nuk më komentu një gjë të tillë se sot njerëzit po veprojnë sipas motiveve të ndryshme, ndoshta edhe sipas motiveve fetare, siç e përmendi edhe zonja, edhe ndoshta edhe sipas motiveve tjera të cilat po besojnë. Ka raste të cilat ju i keni këshilluar njerëz të cilët kanë këtë problem, domethënë si psikologë dhe kanë kërkuar ndihmën e juaj, edhe realisht cilë është impakti me kohën e dytë, e tretë, e katërt ka në një familje. Tash tradhia është një fenomen shumë i përhapur te na. A kishe fal Verona? A kishe fal tradhi nëse sepse këtu bëhet fjalë për tradhi. Realitet. Kjo nuk mund të jetë diçka e lidhshme nëse në aspektin ligjor po. Kjo bie tradhi. Tradhia është dashnorët e fshefta. Jo lutem. Çka po duhet? Okej. Unë nuk jam. A konsideron njëri se është tradhinë të vetë dashnorët e fshehta? Prandaj CEKA konventën në Stambollit. Tradhia është diçka tjetër e cila nuk duhet më ndërlidh me ligj. Në një shoshni, vetëm lejo të kryj, në një shoshni ku shoshnin e kitë vedishme, është në regull me pas edhe ligjët tila, ku një, jo, mës me pasën pak ligjët tila, ku ti i lejon ata me vendosë për jetën e vetë. Po për shkakun se e kemi religionin, i cili prek shumë fusha edhe shpesher e shfrydzojnë për të keqë edhe plus e shtëpës në disa dimenzione. Do më thonë, religionin form e keqë përdojnë. Po pikrisht, në Shqipëri, kërras ka ndodhë dhe ka keqë përdojnë. Po, shumë probleme. Një të mitur. Po, edhe plus ka qenë e mitur. Edhe ai ka qenë musliman. Ka problem pa u zgjedh, që mbetet pa u zgjedh nëse religioni modifikohet.
Jo i tillë si doktor Delvishi. Di se nuk jam teologe, po andaj, po jo flisni për vazhdimsi. Kemi ogjëllar që ligjërojnë për bigamin edhe poligamin, por ligjërojnë veç në bazën gjinit, dhe në ku veç burat e kanë qatë drejt. Po të thëmë prap, nëse na kishim pas një shoqëni të vetëdijshme, ku ata çifti ishin pajtu bashkare, qoftë burr, qoftë gru, që po dojnë me jetu me disa persona të tjerë, është në rregull. Po përderisa kemi një shoqëni shtypse dhe gjithë kjo pastaj bie si barë mbi grat, na duhet me pas kujdes. E kam një pyetje për zonën Ikballin. Po pse vetëm burrat kanë të drejtë? Pse jo edhe grat i kanë 3-4 burra? Jo, po avancohet, mi bashkohemi bashkimit evropian. Ne si shqiptar, qoftë me tradita tona para luftës edhe mas luftës, kemi vlera. Jemi popull me vlera. Po ne po fillojmë t'i humbasim edhe t'i zbehim ato vlera duke e favorizu një martes homoseksuale dhe duke e shtypur një martes heteroseksuale që ka egzistuar. A konsideroni si vlerë martesën me 3-4 gra? Shiko, nuk është çdo gjë që është e caktuar me diçka hyjnore, është vlerë. Mirë po, më varet, ne, pastaj sa e keqë përdorim, si e modifikojmë, si e propagandojmë, si e predikojmë, atëherë ne e zbehim. Do më thonë e zbehim. Ju zotri duhet të atalojmë. Duhet, vetëm duhet në ndërpres, pak dhe gjoha duke thënë për kulturën shqiptare. Po, unë kam nuk di në rrethën te me më gjerë, që kultura shqiptare ka para parë 2-3 martesat në njëtën ko. Kjo është kultura arabe, po jo shqiptare. Jo, arabe duhet të atalojmë, religioni nuk është i arabisë. Ne kemi kulturën religioze dhe kulturën shqiptare. Pra, çdo gjë që bijem ne si qytetar të këtij vendit, nga religioni jon, qoftë edhe një amerikan, nuk e merr ato si kulturë religioze, arabe, m'falni. Po është kultura religioze edhe ajo tradicionale apo si thotë Zoria, moderne. Kultura moderne. A e konsideronte si vlerë? Duhet me dallu. Jo. Çka do është ta mundë lidhë me erë? Tradhtia është një fenomen shumë i përhapur të na. Por nuk jemi mi të bëjmë vishë me tradhtin, për shambull në raport bashkëshortor. Jemi të pasë tradhtin në gjithë raport që kemi qasje si njerës. Jemi të përbalë me një fenomen shumë të përhapur, i cili mendoj që është pak i pashmangshëm dhe nuk ka një gjë që mundet me parandalu ose me ndalu këtë fenomen. Pasi që, thash edhe më herët, as ligje. Unë mendoj që dënimi që mundet me marrë një tradhtar, dënimi më i madh që mundet me marrë një tradhtar është humbja që ati personit të cilit po e tradhtan. Edhe çka do është ta mundë lidh tjetër është që... Kjo është e mirë, Veronë, unë mendoj që është e mirë për shkakun se kemi pas raste ku moralizohen rastet në gjykatë. Më thonë, ai amnistohet, vrasja ose dhuna ndaj gru amnistohet. Se ka tradhtuar ta zëmë. Në tradhtin, në asnjë moment nuk duhet me shti në raport të ligjeve. Edhe që kjo është një farë tendencë këtu me bo që të bashkjetesën, për shamull. Për që ato e thashë, unë fillem që ka konsiderojnë bashkjetesën. Fakt, fillem. Edhe tash nuk mund të shti me vrani njëri vesë se të ka tratua. Për këtë në këtojnë, gjana këtë si shtë ndame dhe ligjët dhëtë mund da. Si duke të Verona pajtua të tëra. Po, më herë dhe një pytje, personalisht, do e falje të artin? Personalisht, do e falje të artin? Globalizu gjitha e shoqëri për disa vrasje që në bom brenda... Disa vrasje? Po, 90 vrasje. Disa vrasje, e të tonë për disa vrasje. Për disa vrasje që në bom brenda vitit, na imi 2 milion banor, 150, 1 milion e gjysë banor. Brenda vitit, prej 2016, një në bërë 90 gra, një në vranë. E dhe nuk duket në mështë nëmërë? Jo, kjo është numri, është shumë shqetsuës. Po nuk jo në vratë të gjitha për tradhti. Qëre, a të gra? Arfetimin mashku shpeshe jo apin, sepse e bëra këtë veprim, për të grua më trathoj. Kjo është zakonisht arfetimin. Po dhe dhuna dhe brasit dhe nuk jam të... Në nuk duhet me në fënë që veç dhuna vije, mos ma dezorientoni biseden. Jo, ty e të dezorientoni. Dhuna nuk vije gjithmonë të gra, që se mytët nuk është a ju... Jo, më arën kësi konkluzat. Lutëm, unë, shiko, ju dini me u kap për fjalë, po unë i kam su dhe kështu taktik. Unë e thash, nuk mbyten gratë vetëm se trathtojnë. Asë unë nuk e thash atë. Ose lidhë një trathtin, një grua mbyten dhe ka trathtojnë. Zonja Udutit, lutëm, nuk e thamë asë ne një gjatë tjilë. Ne thamë që shpesh meshkujt, pas i kryen vrasjen e gruave të tyre,
para gjykatës, japin se arsyetim si motiv të vrasjes tradhtin. Okej, po unë e thash disa vrasje. Dhe shoqëria fatkeqësisht i arsyeton, thot, okej, mirë, ajo e paskalyp. Ama ju mos e bëni. Jo veç vrasje, për fjalën disa. Disa vrasje janë të tilla, jo të gjitha gratë, 60 graja, 100 graja vrasë për 4 vite. Si janë vrarë për amoralitet. Në rregull, motivet janë shumë për dëshiruare, për të tash edhe kur flasim për amoralitet, shoqënia në Kosovë. Apo më dëgjon tash flasim se po na merr krejt kohën. Kur flasim për moralizëm, kur flasim për moralin, çka konsideron shoqënia jonë të moralshme ose tradhti, nuk është vetëm me dal me një burr kështu me pas marrëdhënie seksuale. Ata e konsiderojnë edhe nëse ti flet me një burr, edhe nëse ti e ke një shok burr. Prandaj na atëherë nëse jo projekt ligji rrethim që un takohem me mashkuj, madje kam edhe kanalin tim, jam youtubere. Nuk bën rrethim projekt ligji, projekt ligji. Sonja Iqbal, a pe legjitimoni të tradhtin? A pe legjitimoni të tradhtin sipas islamit nëse pa nëse i lejohet me 4 gramë martu dikoj, ai nuk mund të martu me dikon pa pas kontakt, edhe nëse veç kontakti është një lloj tradhtie, a e legjitimoni të tradhtin? Shikoni, një herë tradhti, termi tradhti është i zbutur. Tradhtia e kombit, tradhtia e vendit, në emër të popullit. Po më flasim tash për në emër të dashurisë, zonja e bollë, jo të popullit. Okej, unë po du me ta zbut pak termin, nuk është tradhti kjo. Nuk është tradhti. Me folën edhe me një vajzë tjetër. Në terminologjinë islame nuk ekziston tradhti fjala. Po ekziston në versetet kuranore kurvëri dhe dashnore të fshehta. Prap, do më thonë bara bie mbi gratë. Jo, nuk bie mbi gratë. E kalum të kalum të mashkë dhe lindimensionale. Grua një nga një dashnore, shëndrohet në një grua, në një nërë, në një zonje. Ndërka që dashnorja, dashnorja mbetet, gjithmonë, mos të themi leckë, unë i kom thonë edhe gjithmonë i thonë, dashnoret e paligjshme. Çka do thojnë ato? Ti shpjegojnë pak, janë dashnore fshehtë dhe pa leckë. Ato janë lecka. Po jo, çka konsideroni ju, Zoja Iqbale? Çka konsideroni ju si dashnore fshehtë? Si? Çka konsideroni ju si dashnore fshehtë para se të kthehemi te Verona? Dashnore fshehtë në Kur'an thot merrni edhe kur orizoni ato. Mos çoni dashni. E kthim çitë tim shumë dimensionale. Tema është edhe tu e marr parasysh sa kom lexuar dhe sa kom njohuri, projekt ligji është bë për arsye. Është projekt ligji është për këtë arsye. Është draft. Akuzu. Është draft. Propozojnë, propozem. Jo më zoj me u miratu ligji po të çohën këtu. Po këta po duhet të thon. Po këta jam të dash me thon. Për ish martesa të bëjmë. Dipsi pas na armë do pllakata që më protestojmë. Me thonë, që jo, po ende është miratu. Nuk është miratu, është projekt ligj. Këta dhe Verona që është miratu. Nuk është miratu, draft është. Është projekt ligj. Okej, është propozu. Okej, se dhe mendime tash po më... Së po unë nga aspekt juridikë. Vishë më së të pengojnë, po, për shkak të se nëse një buri martuar nuk lejo, nëse një buri martuar po tenton me bashkëtu, ose me pas një martesë të dytë, me u dënu. Që kjo është kri qajës që na e këthim këtë tim shumë dimensionale. U këthina pak, jo. Thash ma era, dënimi maj madhë që mundet me pas një personi cili të rathën është, me hu personin të cilin e ka trafik. I bjerë në të fali të rathin edhe ju personalisht. One që ka dashta mundëllisë e di që dyherë ma bune këtë pyti është, se unë si psikologë, këtu nuk jam si Verona, po jam si psikologe. Unë nuk mune me para gjiku një situatë të cilin nuk e kam kalu vetë. Unë asë njerë nuk jam di e të rathume dhe nuk muaj me japë një komend për gjithë të tilë të cilin nuk e kam përjetu. Po dhe nëse e kisha përjetu, jam e bindu që nuk e kisha pas opinionin e një që shëkom qitash. Kështë që nuk muj me jo për një opinion të sakt. Verona është bashkohore, moderne. Edhe jam psikologe. Një saj kohës, profesion, jeshtë plus tjetër, jemi kolege. Mirë po, për shembul, me më pytë mu kjo bukuroshja, spikerja këtu. Unë kisha thënë, burë jem nuk të rathon, burë jem marton. Reku, nëse merët një iniciativë të jimë në Kosovë, nëse merët një iniciativë në Kosovë, cila do të ishin masa që do të i mërshit ju? E pa sukseshë, unë nuk do të marë masa, unë e jam vetëm japë mendimin tim, po nëse kjo bëhet edhe në Shqipëri edhe në Kosovë, kjo absolutisht nuk ka sukseshë. Nuk mund të ndëshkojmë njerëzit që bëjnë bigami,
Nuk e prishin ligjin sepse një grua e ka me martes. O, ne duhet t'i ndëshkojmë, duhet t'i ndëshkojmë njerëzit që korruptojnë. Kemi na probleme ma të mëdhaja Shqipëria. Zoj, tha burri. Edi Rama, po jo që shtu i qesim. Zoj, mos dalim nga tema. Mos dalim nga tema. Nëse burri të rathën, shka do të bësh? O, shki, nuk e di që të rathën, unë e i thëmë burri. Ju thatë martën, a do të pranoni të rekinë i lejuar, apo? Para se me martu, burri im thotë, shiko grua, nuk të zonja, du të e ka lejuar një gjëtë. Nuk po më plotëson, mundet me thënë burri im, nuk po më plotëson. Ka thënë, apo? Atë ka thënë? Edhe duhet me pytë mu. Atë ka thënë do njëherë? Duhet me, jo së më ka thënë, se unë i kom thënë, burri im, ti ke nevoj edhe për një grua. Do me thonë, ju e keni propozu. Unë e kom propozu. Do me thonë, ju keni ortopës. Do më renda 10 viteve, ka qenë veç propozim, se martes jo së... Pa, kanë edhe gratë nevoj për burra atjerë, për shumë, një gru me pas 2 burra, ose 3. Po, shiko, unë tash po vlas nga aspekti psikologik. Po, nga aspekti psikologik i kemi tani edhe unën që... Zoti, e ka bo. Psikologjin, zonja Udute, së mund të ndrajtojmë, të ngatrojmë psikologjin me fend. Jo, jo, unë e jam psikologe, tash po vlasë psikologi. I kemi dy mendime ndryshme, besaj. Shiko, po ti ishte martu një femër me 4 bura, ose veç me 2, po e lëmë, 1 vjetë, besoni ishte shkatru. Këto shkenca. Shkenca, ishte shkatru, sepse ma shkujt, veç pak ta kry, ta kry, ma shkujt kanë gratë me kalimin e kohës, përshkak problemeve, sendeve, kanë kujdesin vetëm një ma shkullt kujdesit për to, ta këshur si mbretresh. Femrat me kalimin e kohën kanë... Parë mesajë është meri kjo? Jo, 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 po vlasë për gjithësi me argumente psikologike. Êshtë ftofje seksuale të femrat, a të mashkujt nuk ka ftofje seksuale. Ka, ma ndryshë. Verona, është problematike me arënë që si konkluza, unë kësha pas që me i pash ato hullumtime ose që të i ke ledzu, po që s'kanë të bëjnë me religionin, po kanë të bëjnë... Jo, jo, kjo është nga aspekti psikologi. E kanë studiu, e kanë studiu njëzit shkatru. Atëherë ti duesh me i publikun që ta këtu, ose kjo është... Ju mereni, mereni vetë. E kemi edhe një psikologi tjetër, që ta marim edhe mendimin e saj. A mendojnë ti së është një ta gjë? A ishte shkatru, një femër, apo ka dalim? Ty, tre mashkuj? Jo. Me tre bura, si ishte shkatru? Shkatru. Zotë ju ndi moftë. E kemi në pak të rastin... Me që nëse burri nuk shkatrohet... Asfama nuk shkatrohet. E, okej, psikologia ju jashtu e thot. Psikologia e vërtetume... Psikologia, zonë. Plus një, vetëm kjo, jo jo shiko, gjeniza përzihet. Fëmijo që linë që nuk e njef babën, ka gjasa me u bo kriminel. Nuk e njef babën kënë e ka. A i gjithmonë... O, njërë është njëre. Gjithmonë është i anashkallum për i nënës e për babës. Cili është burim, baba i. Zonja Hudute, në regjionë, a kine ato dikon shkrume që dojnë mjë apë njerëz verën me pola, apo jo? Kur diskutoni, ose mi të gjupar. Mos i njëroni, se krejtë folëm bashkërisht. Kërkoj falje, ama mos e përzirë. O pikresht, atëherë dëgjom pak, se edhe na kemi të drejt me folë. Nuk, nuk, du të me pas pak respekt. Foni, zënjëriri, folim, që më sa përshëmë. Problemi, shëndrojnë, jo unë e pash ma herët emisionin e ju që e këshit bo, po është edhe një problem të media që ftoni njerës që nuk ishtë dasht me kohën këto, se kjo është fjallë publike. Prandaj suksese që keni arrit me fitë të takë. A mundëm e shpak këto hullumtime që kjo i përmane shkojnë në veshin e një të riu. I cili mundet me besu. Zonja ka qasje edhe në YouTube, njerëzit të mundat dëgjojnë në YouTube. Po, dëgjojnë edhe në YouTube, po të mediat pak të në ka një aspekt edhe të edukimit. E di, po eshe, do mdo në dhe ti po atë pak kontradita me kretë këto atë që ka përthet, e për mu është pak problematike. Na kemi të ulog shumë të mirë që mundet me iftu në studio tona edhe që diskutojnë në mënyrë ma të edukume edhe nuk flasin gjana cilat... Merit, flasin pak për tema. Mos akuzoni edukume pa edukume. Po kur flasin për tema, në mendoj që në një shoshni prap të vedishme e gjithë këto ligje nuk ishim pas nevoj me obo. Po përshkak se kemi mbi vendosje të burave dhe kam privilegje shumë a shumë edhe mënën me shfrydzu pozitën për me shfrydzu gra në vendin tonë ose në Shqipëri, duhem me vendos të tila ligje.
ligje. Unë mendoj që kjo bashkëtesës për mu nuk e kom kuptu qartë për çka e ka pas fjallin. Pra për të tëmë që shumë e vështirë me definu çka konsiderojmë bashkëtesë. Okay, disa thonë që është një farë unioni që e bën edhe me kontratë në shtetë, po kjo nuk e ndalon se njerëzit mundën me jetu edhe pa këto kontrata. Njerëzit mundën me martu edhe pa kontratë shtetërore për mes religionit. Dhe më dojnë, ne kemi pas rastin në Shqipëri me një të mitur. Po, gjashtë të vjeçare. Kërë për të mitura, na duhet me pas kujdes çfarë deklarata po lëshojmë si zonja Auduti. Për një me se... Ja, vetëm ka këndvështrimi islam, jo si Iqbale. Ka këndvështrimi islam, ashtë e mitur 16 vjeçare. Si Iqbale, kur nuk isha leju vajza ime 16 vjeçare me u martu me një 42 vjeçar. Kur në jetë? Si Iqbale. Me një shqiptare. Si mbas fes islame, nëse doktor Dervish Dauti, Dervish, si e pati mbiemrin, që ose doktor Dervishi ka gabu, si mbas aspektit islam, atëherë këtu ka gabu edhe profeti Muhammed, lutëm më së ndërpreni, sepse ai ka qenë 52 vjeçar, po, Aisha ka qenë 14 është feju, 9 apo 14? 18 është martu, 9 ato e në propaganda anti-islame, s'ka shansa 9. Krejtë historiografët... Ka prit, diri sa i ka mbusha e 18, da? 14, si mas historiografis, 14... Dhe ka prit, si dëshmojnë... Edhe 18 vjetë dëshmojnë historiografët... Mirë zonja Auduti, ty të kam dëgju duke dhe një deklaratë në për media, që për femrën, në momentit që ajo është e gatshme në aspektin e brendshëm dhe... Jo, në momentin... Kur asa i vinë cikli menstrual... Po, biologik, në aspektin biologik, ajo është e lirë të martohet. Jo, unë s'po e thamë. Po? Ju po e thamë. Okej. Edhe portalet... Nësë nga bëjë kjo lidhet me mbulesë. Portalet, bravo, portalet gazetareske. Kur një vajzës, qoftë edhe në moshën 12 vjeqare, i vinë menstruacionet, cikli parë, ka dy obligime. Ta ruaj turpin, vendet e turpshme, qoftë dikush me mbulesë, qof dikush me veshje ma normale, dhe e dyta, shko një pytë në zotin, jo mu martu zotin, a rujtë. A është gati ajo për me? Jo, po më lini ta flasë, ma ndepo ma boni katkut, po më boni të kakaret. Valla, prandaj, po thëmë, unë jam 57 vjeqare, ti e si vajza ime, prandaj, fakë sabër, se unë në ndoshta s'kam sabër. Pra, kur ta ka ciklin menstrual, qoftë edhe 12 vjeqare, ajo është e gatshme jo për martes, kurse si, por për mbules, ose për veshje të bukur mi mlu vendet e turpshme, sa përsa e zhvillohet, edhe dyta për namaz. Namazi është edhe për djalin edhe për vajzën. Se këto dy elemente, djalin e ndalojnë nga e keqja, nuk shkonaj me bo një, si që bëjnë në për shkolla, 14 vjeqarët, mra pa shkollave në për banjo, sot, Shqiprin, Kosovë, kamerat i kanë qitë. Pra, aj kur të falë namazin, aj largohet këtë vajzë, e komotra. Mirë po, kur të rritet ajo, bohët e moshëritur, 14, 15, 16, edhe baba e shetë, që kjo që pa dalë... Atërë përgjigja është që me 18 vajzat duhet martohet. 18 është e gatshme, është e pjekur. Asë njëherë, jo. Kjo është e personal, nëse po më vetë personal është, kurse nuk i gjykoj njerëzit tjerë që ka do që bojnë. Edhe në raport religionit, po e them, nëse qifti pajtohet që me e bu një gjatë të tilë, për mu është në regullë për diri se aje bojt me pajtem. Të më dojnë, ligji po e ndalon ata që ka nuk është me pajtem. Dhe që ka është e kundër ligjme se ata po e shfrydzojnë rasin edhe po martohen me të mitura. E keni parasysh. Të më dojnë, këto po të ndonë ligji me ndalu. Jo mja ndalu këtyne të drejten ose të gjithë njerëzve, se nuk do të që vesh në religionin islam është një gjoj e tila. E bojt edhe përshamë dhe kemi Nichen me një shok ku e kanë bashkitu tre veta. A e keni lezuar Nichen si psikologe? A e keni lezuar Nichen si psikologe? Kam arrit pjesë me lezuar. E që ka me ndoni për atë raport? Nuk për di për si shakon se dy burra dhe një grua. Kam bashkitu dy burra dhe një grua. Po, këtu është vërtetu, ka nymfomani. Ka femrat nymfomane, së mundesh me i korrigju. Për ato, jo dy. Po, në Zvicën, Gjermani, unë kam qenë, i kam pasë rrugën edhe bile pagujnë. Bile pagujnë, nymfomania është ajo që nuk mundën epshet e veta me ingopë.
Edhe ajo në rrugët, në rrugët e Zvicrës, Gjermanisë paguajnë tatime dhe punojnë gvëmnat për prostitutë dikon tjetër. Spokovna, spikovna në tërme, po du mu lidh dikon tjetër se ma erët e... Kësë është për vojzat një fëmani e jo për meshkujt. Edhe për meshkujt. Edhe për meshkujt, unë thash, me kalimin e kohës, sidomos... Një meshkujt të cili ka ma shumë se një gro, ti pëquan një fëman. Në moshën 40 vjeçare, 50... A do të thotë kështë një burë, i cili ka ma shumë se një gro, është një fëman? Nëse e kthejmë një paralele kështu, nëse një grua... Po, edhe për mashkujt është, prandaj unë thash fillim. Domethënë, këta që marrin kemi ngrohje seksuale, më falni, kanë epshe seksuale, kanë pa kontrolluara. Po kontrolluara mashkujt, a femrat kanë ftofje seksuale, deri në moshën 40-50 janë ekstra të mira. 50 i fillon. Kështë edhe kjo, ju duhet të studioni pak ma mirë psikologjin. Verona? Do shanë, që se une nuk jam okej, ju shkoni, shikoni. Regull dhe të mjetë. Verona, po? Verona, vlerësoj për qëndrimin, për gjitha kjo ishte psikologe re, edhe ma të regoj kur hynë në këtu qëfar punet bënd shumë të bukur të mirë, në për kompanit, po Verona ende... Verona, cilë është qëndrimi për të se sa po disituam? Edhe duje mirë edhe më se nga me gjelozumë. Falim dire që. More këshila. Okej, atëre, Verona, për këtë që u tha, a janë vetëm vajzat nymfomane apo edhe meshkujt? Në këtë aspekt nuk isha dashtë me pas një përgjigje për shkak se simi sështë aja tema dhe nuk po du me kalu në tema tjetër. Po, në regull, nuk po thëm që s'lidhët. Po kemi elqum shumë dimenzional këtë debatë. Se jo, se jo. Ma i mirë bohë, dalin tema. Unë për shembu, se s'po e di edhe sa kemi ko. Kemi ko, mjatë të shumë. Kemi ko, është dalin. Unë për veti, nëse do njëherë pyten, se qëta shë gjdo deklarat, gjdo analiz që japë, ajo është nga këndvështrimi islam, edhe nga këndvështrimi personali imi, si qëta shë vajzën time për një 42 vjeqarë, kur nuk e kisha leju. Ajo është personi konsumuar për një 18 vjeqare. Kurse si, nga aspektim. Po nga islami, që se dërvishi është pedofil, që po thojnë se pas mardhonje me një të mitur, atër aji, na mundim mi thonë edhe profeti që është, për nuk është. Nga aspekti islam, s'po kërkojmë pytje për gjegje. Prandaj, mendoj, që në Shqipëri, edhe në Kosovë, me u bojë liqme bigamia. Vetëm një moment. Bigamia me u bojë liqme. Qoftë me një martes, apo zonja që tha nuk kam një huri që ka do me thonë bashkjetesa. Bashkjetesa është te për e bukur, te për e mirë, ka ma pak obligime. Zonja Ikbole, e lutëm, me që kemi të trijat në studio edhe mundeni me dhoni një koment. Ju lutëm vesh një sekundë, me që kemi të trijat në studio edhe mundeni me dhoni një koment. Kësha pas dëshirë për pak momente me u lidh me kolegun tonë Sokol Dema nga Report TV, do të na flasë për vrasin e 50 vjeçarit Pëllumb Meta. Vajza e vra u babajn dhe e varrosi në oborën e shtëpis në Durrës në Shën Vlash dhe u arrestua kjo 19 vjeçare. E motivi kry është detyrimi i saj për të fejuar. E në tekim, e presim në lidhe gazetarin edhe kolegun tonë Sokol Dema. Përshëndetje, Sokol. Përshëndetje, faleminderit. Qka mund nga thuani me atë se zdeni në lidhe me informatat rreth këti rasti, i cili ndodhe në Shën Vlash? Në fakt, është një informacion i orëve të fundit që ka shokuar jo pak opinionin publik të në Tiranë, por jo betëm, në gjarja e rëndë mendohet se ka ndodhur rreth 13 ditë më parë, por pas një jetimi intensiv prej më shumë se 10 ditësh nga ana e krimit në policinë e Durrësit, është arritur pra që të zbardhet një ngjarje që sigurisht konsiderohet relativisht shumë e rëndë, jo vetëm për opinionin publik, por në tërsi edhe për organet e jetimit këtu në Shqipëri. Bëhet fjalë për një 19 vjeçare e cila më sa duket për shkak të konflikteve që ka pasur kërësisht me teatin e saj, ka vendosur pra që ta vrasë këtë fundit, dhe konflikti ka qenë me së duket tentativa e 50 vjeçarit për ta fejuar vajzën e ti 19 vjeçare me një person tjetër. Konflikti me së dyve ka nisur mendohet për këta arsye, por që ka përfunduar pra me vrasjen e babajt. Sigurisht që akoma më tragjike bën këtë ngjarje, kur burri i cili
ishte vrarë me 4 plumba me pistoletën e tij pasi punonte roje në zonën e Durrësit, është marrë dhe është groposur jo shumë larg banesës, rreth 70 metra. Sokol, pra, na thua se si u gjet trupi i Pajet, si u identifikua varri i 49-vjeçarit? Ka patur një denoncim nga ana e vëllait, pra, të vajzës 19-vjeçare, i cili sigurisht ka shkuar në datën 13 të këtij muaji në policinë e Durrësit, duke pretenduar se babai ishte zhdukur. Ka nisur një hetim intensiv nga ana e krimeve të rënda në policinë e Durrësit, dhe sigurisht janë mbledhur ato detaje për të shkuar drejt zbardhjes së ngjarjes. Me sa duket, ka qenë automjeti i 58-vjeçarit, i cili është arritur të gjurmohet nga ana e efektivëve hetues, të cilët e kanë parë pra në drejtim të një zone në qytetin e Durrësit, ku sigurisht në detajet dhe dëshmitë që janë dhënë nga familjarët, nuk ka patur përputhje të drejtë për drejtë, çfarë normalisht ka quar në dyshimet e para se ai mund të ishte vrarë pra nga ana e familjarëve dhe në rastin konkret të 19-vjeçarit. Duhet të theksuar faktin që në datën duke qenë se dyshohet se vrasja ka ndodhur në katin e dytë të shtëpisë, edhe gjithashtu se viktima ishte trup madh. Në bazë të pistave të hetimit, a ka dalë se do të ketë pasur ndonjë bashkëpunëtor? Në fakt, të gjitha detajet që ka deri në këto momente policia të çojnë drejt idesë që një gjë e tillë nuk mund të bëhet e vetme. Në fakt, trupi shumë i rëndë i viktimës nuk mund të transportohet nga vetë një person në distancën 70 metra dhe nga kati i dytë ku mendohet se ka ndodhur edhe ngjarja. Për këtë arsye, tashmë hetuesit në policinë e Durrësit kanë hudhur në një filtr të posaçëm hetimi të gjithë anëtarët e familjes ku ka ndodhur pra ngjarja e rëndë, duke përfshirë katër fëmijët dhe bashkëshorten e viktimës, ku po analizohen në mënyrë të plotë pasi ka dyshime të forta që mund të jetë një komplot i bërë në total ka nga ana e të gjitha anëtarëve. Sokol, dim që vajza ka dyshka në deklaratën e saj për policinë, ka thënë se nuk është pishman që ka vrarë babain. Ke ndonjë informacion apo ndonjë detaj tjetër nga dëshmia e saj në polici? Në fakt, ka patur një dëshmi rënqetëse nga ana e 19-vjeçare, së cila fillimisht sigurisht nuk e ka pranuar ngjarjen, por kur është vënë përballë fakteve, ka pranuar që e ka kryer një akt të tillë, nuk është penduar as pak për vrasjen e të atit, me pretendimet se që nga vegjëlia, kur ajo kishte lindur, por edhe më herët, kur nëna e saj dhe familjarët, vëllezërit demokrat i kishin huajtur për shkak se sipas saj jati ishte shumë autoritar, nuk kishte penduar dhe kishte vendosur pra që ta vriste, pasi me sa duket si pastaj kulmi kishte ndodhur në momentet kur ai kishte tentuar ta fejonte me një person që ajo nuk e donte. Në fakt shkollimin e kryente në Tiranë dhe sigurisht që ajo çfarë ka vendosur pra të kryej rreth 2 javë më parë, do të thonë sepse janë bërë tashmë 13 ditë nga ngjarja e rënd, kalon për masat e një ngjarje të zakonshme dhe sigurisht kjo e bën më të rënd situatën. Pa tjetër që 19-vjeçari është personi aktualisht i cili akuzohet në momentin drejt për drejt, por në vijim edhe përmes burimeve tona nga policia e Durrësit na konfirmohet se mund ketë prerje të ketë arrestve edhe të antarve të tjerë të familjes, me gjitha të janë akoma në jetime cilësare dhe pritet që ndoshta në orët në vijim të ketë një zbardje dhe një qasje më të qartë të situatës. Sokol, ju falenderojmë shumë për këtë lidhje direkte nga Tirana, shpresoj që me dinamikat e kësaj ngjarje të informohemi në edicionet tona të ardhshme. I rikthehemi edhe njëherë bisedës në studio, Jona. Sa shpesh është ky presioni nga baballarët ndrejt vajzave që ato të martohen e mos ju ik data? Përmendej, nështëta dhe ti e huna, edhe në dhe i këtë përjetu edhe vetë, që për brenda familjeve dhe nëse nuk jam prendrit, ka me qenë koshia, ka me qenë hala, se cili merë një farë përgjëtësia, nuk e di ku e marin, për me gjuhu të mënyrën qush, ti dush me jetu e që ajo mënyrë është me gjithë një burë. Êshtë kolektive, në faktu, vjetë të në familje, po. Që fatkecisht se do është amullit dhe maherët të konteksti historik. Êshtë kretën regull që nuk punëm na me gjuku pejgamberin e asaj kohë. Na duhet me gjuku është njën tani për veprimet cilat i marim. Edhe kjo mendësia patriarkale, duhet me mbet si e kaluar. Mja nisë me mendu për njerëzit se që faroa se munden. Si me ndonjë zonja i këbole që ndikon imponimin këto raste? Sëpse si pasojnë imponimin tim ka ardhë dhe dhere të kjo rast. Shiko, imponimin... Pash po flasën aspektin psikologik. Për indrej, pa lejen, pa miratimin e vajzës, nuk ka të drejt të fejoj. Mirë po, ne besojmë si besimtar, si që na mësojnë mësimit literaturat kuranore, hynore, se martesa është plotësimi të fesë.
Sepse në martes i te kalojnë këto amoralitetet. Për fe, jo për dashuri. Si? Do të thotë që anashkalojnë dashurin. Do të me pyt vajzen, apo don, aspo don, me martes e plotsojmë fen. Kështu që ne si besimtar, ma dje edhe falë zotit që ka shumë martes apo bon, tek ne nuk e imponojmë, por i themi, qiko vajza ime, ti nuk mund të mos martohesh. Por morali është pjesë e besimit. Të kesh kujdes me moralin. Ati në që se... E përse lidh moralin martesën? Se she, po, për shembul, një vajz e lirë... A je pa moralshme nëse në martohesh? Po, një vajz, unë po flasë nga aspekti islam. Një vajz e lirë, tek ne nuk guxon dorën me aprek. E lere mo me u puth ose me shku në për disku kërë... Të vajzat e pa martuara janë të pa moralshme? Edhe pa martuara, se për pa martuara së po flasim. Përveç që kemi presionin e tradit kemi dhe religionin, nuk është presion, kjo është këshill. E besa kemi dhe shtetin që nuk bën kurrë gjopër me zgjedh ose me edukumas. Kjo është këshill për rinin. Nuk mundesh me thonë ti pa moral. Nuk mundet djali uj me ma keq për dorë vajzën psikologe. Është pa moral. Apo vaj vaj kur do nai. Jo, kemi njoftu, a ka baba, ka ka. Zonja i bove, ta dëgjojmë edhe Veronën pak. Me kuptu edhe me respektu lirin individuale, cilën edhe kështë të mundërlis. Njerë, ta shumë që më thëtë Verona. Fiks do është të mundërlis, se po më pëlqenë shumë mendimet e tua. Sot jemi të lirë me vendosë që ka dhe me bo. Ose mu martu, ose mos mu martu. Ka plët femna që zgjedhin karjerën për para martesës. Edhe të tjera që zgjedhin. Jo, Sonja Udutit, kjo që thatë jo është pikrisht presioni që u bëhet femrave, që ato që smartohen janë të pamoralshme. Ja, presioni të këne besimtarët nuk ka presion. Që se ka presion... Nëse kam klasifikim për femrat e pamartuara, që ato të pamoralshme... Ate patriarkale, të kultura jonë kanonike, të kanonika, ka ajo presion... Zonja, a nuk është presion, mi thoni vojze, je e pa moralshme nëse nuk martohesh. Jo, jo. Nuk është presion se ka presion psikologjik, fizik, social... Jo, është rrujtja e moralit, si pas teje. Rrujtja e moralit, sepse unë vajzës ti me i thamë, që nga veçlia? Shiko... Shiko është problemin që ti moralin jetë e lidhë me trupa grash. Jo, nga veçlia. Që kjo është menci patriarkale, dhe më thonë që i kjerë edhe në religion të ju. Jo, s'ka të bëj me patriarkalen. Jo, është pikresht që kjo menci patriarkale. Kultura religiose është për para 14 shekujve 2000 në kohën e Jezusit. A do të ajetoj me atë kulturën e para 14 shekujve? E modifikojmë. E modifikojmë. Si janë i të e modifikojmë. Standardet e njëjta, edhe brenda modifikimit. Asaj bukur që kjo si mirujt fëmijët dhe tonë nga pedofilet. Shiko, veç një regull. 7 vjeqar fëmija nuk gudzon... Vetëm vajzat apo dhe djali? Edhe djali edhe vajza. Nuk gudzon me ullë në prenin e gjagjit apo tetës. Këto kur i mësua... Kjo është qështë të tjetër, për ndonjë adhe shumë. Jo, friga, këto ju një dukim. Mamis, që se ta ka faqë një burri kojshis, me kujdes, me kujdes, barjera të vendos murët me cila ti dëshme me tu. Asë nuk është babi jo. Po, na i kemi limitet edhe liria. Po, pikrës që kjo liria mësohet, zonja. Lirin, asë nuk mund të ta falin, asë nuk mund të ta marë. Pikrës, të është individuale, apo? Liria mësohet. Individuale është vetëm për trupin tonë të bënë qka dush. Ama mos ma kërët moralin e vajzës time. Po qa do me thunë, qa në kuptëm për të ruajtë e moralit? Po e të edukojnë edhe djemët edhe vajzat. Po qa në kuptëm? Ne i themi, unë këti zotëriut, po t'i shakone pa martuar, i kisha thonë vlauim. Derin momentin, kur e qesun kurorzimin, ja kapi do. Verona a pat një pytje shumë mirë. Që kjo është moralin? Ti, kur po i thu vajzës tunde, kur po i thu vajzës tunde, ruaj e moralin, që ka po nënkuptan me që sa unë bashkë po du me... Ruaj e moralin, shiko mam, mos hynë në mardhënje me gjdo mashkull, mund të atakosh me to një muj, dë muj, bashkë bisedo, shoke ke, vlaje ke, po, kur vjen të intimja, asë një puthje nuk i takon ati mashkë. Do në thonë vla është i njëjtë person që mundet me po dhe në mëndinë që ti kontakt fizikë. Vla është deri sa në momentin nuk në dashnur, si pasoj dinamike. Me u feju edhe me u martu. Kur të fejohën mi, babi, që këtë djali po më pëlqen, babi. Ash kë vla u bu dashnur, Pibjan. Po, si? Kë vla u bu dashnur. Jo, bëhët burë. E citoj keqë. Dashnur nuk ka. E ka fjallën që raportin mes një gruës edhe një burit dhëtë me konë vlazëror, motëror. Ja, shumë. Se që më falë vispatë, se shkjo është ideja. Ose punona me të arsituaj. Me keqë, jo, zëmë, punona me të arsituaj. Unë asë nuk jam me pianosur, asë nuk jam me budala. Unë përvenoj që ti ki problem së do. Në momentin. Në momentin.
mendë dhe me e kuptu. Jo, po, se unë jam të punu me arsitu ata që ka të ta. Nuk fillon deri në fund, me thonë të shumë. Po pikur që jam të dash me të arsitu që ti jetë të tonë në raport që shnohë. Oshtë e vla, jo, po thosh, burre grue duhet me qenë si vla. Ku mundet me qenë si vla? Burre grue e nëse burri në thotë motra ine, në moment që kur rëzohë. Dhe me thonë, zoj, si pas kësoj që po e ndëgjaj, unë mund të ashuaj dikën motër edhe ma vonë dashëronë anë të. Edhe po hësh burë. Edhe ajo më thotë vla mu, deri sa... O, po, edhe një që është e këto, dhe më thonë burë edhe grajki, burë edhe grutë. E më ndej, vla u im, hajde që si më kurërzimin, e jo, ti me më keqë përdor mu, apo... Im si vla motër, dalim si burë grutë. O, si krejt fmi të ademit. Oke, jemi dhe ashtu drejt fundit, po kam një pyetje fundit për ty, zonja Hudutit. Dje kishim një diskutim në studio lidhur me trashëgëminë e pronës ndaj grave. Cili është qëndrimi juaj? Duhet gruaja që trashëgojë pronë? Shiko, USAID-i ka dhënë shumë miliona financime për punën e trashëgimisë. Unë jam edhe drejtoresh në Institutin Kërkimor Ndërkombëtar Naim Frashëri, kam fundacionin edhe organizatën e grave. Po, a duhet këtë? Edhe ka dhënë shumë USAID-i, mirë po nuk ka rritë. Po, duhet të ketë, si pas Islam, jo duhet, po është gjëja ma urgjente se sa që shto fjalet e ligjeve bigamis. Sot një mashkull sun për e ma në gruën e veqe e ka me gjithëto lukse vajzat e reja që përkërkoj. E si ka me majta i mashkullat gjitha to grapra? Po, jo të gjithë, një në një milion. Na nuk jemi në Arabi me sheika me sen. Po, që se do në vëlla... Nëse ki kushtet, më nëshme pas gra palime. Po, janë dëlojloj sende, du nuk mundesh me një dhomë mi fut, me një shpi, më burje mundet me pas një grue tjetër. Po, unë i thama, di qka, pali e në teme, nëse mërë, shkurërzoj me një herë. Regull, falimderit shumë. A, trashëgimia është problemi ma i madhë që duhet, unë kam një plan për e që... Ju falimderojnë shumë njerë, ju falimderojnë shumë që eshit këtu, zonja Ekbale, ju falimderojnë shumë që eshit këtu, këna me post temën edhe trashëgimis. Unë më shumë juve ju falimderojnë, sepse mediat zakonisht kanë bëjon bak një personaj karizmatik, edhe unë së mund, unë e kam këtë shëndrim, më shani, më shkimim, Shumë falenderojt i gjithve që kemi në rëmisionin. Gjërën e dhe njetë i falenderoj, besoj të shqime dhe në herat të tjera. Kërkoj falje në emërt publikit nëse ju kanë shajtë si qëta zonja, tha pse keni marat personat. Kem tjetër është ajo. Unë kërkoj falje. Falimderit. Falimderit shumë. Ju falimderit edhe të gjithë juve që shëndruat me ne shqime të hënë në të njetën vend në të njetën por. Nora 12.30 dhe në ora 12.30 në Klan Kosova me Kosova Today. Kasi nga një përsa, shqime të hënë. Falimderit, nuk papshem.